Përshëndetje dhe mirë të ardhët në kuzhinën time. Sot po pregatisim krem karamel. Për karamelin dhe nevojitën, 2 lukë gjela ujë, 6 lukë gjela sheqer. Ndërsa për kremin, do na nevojitën 500 ml qumësht ose 2 gota të ujit në madhësi 250 ml shë, 4 lukë gjela sheqer, 3 vez dhe aromë vanilje. Do ne vëzhdoj me recitën. Në një tigan, hedhim 6 lukë të gjelës, sheqer, dhe do e vëndojmë në zjarë. Vëndojmë në zjarë mesatar dhe shtojmë edhe 2 lukë të gjelës ujë. Tani do presim për disa minuta, dërisa sheqeri të bëhet karamel. Pra si që po e shifni, sheqeri ka filluar të shkrihet. Kjo do zgjat diku në afër 5-7 minuta, derisa të fitojnë një ngjyrë të karamelit. Edhe tani po fillon që të formohet edhe karameli. Do presim që të shkrihet të sheqeri mirë. Dy tregoj hap pas hapi se si po shkon procedura që ta keni më të qartë dhe më të lehtë për ta kuptuar. Pra po e shifni se sheqeri ende nuk është shkrirë tërsisht. Presim edhe pak. Pra tani karameli po fillon që të merë edhe ngjyrë. Do e ndalim temperaturën dhe do e lëmë kështu për një minutë. Karamelin e pregatitur e hedhim me lukë në secilën gotë ku do vendojmë kremin. Tani vazhdojmë që ta pregatisim edhe kremin. Në një enë të thellë, së pari i hedhim vetë. Shtojmë edhe sheqerin. Dhe fillojmë i përzijem pak. Përzijem për 1-2 minuta, ndërsa sheqeri të tretet në vetë. Tani shtojmë edhe qumështin. Si dhe pak aromë vanilje. Në që pësës keni aromë vanilje, mundeni edhe vanilë sheqer. Për sëri, të vazhdojmë të përzijem edhe pak, derisa të gjithë këta përbërës të bashkohen. Me anë të një kulosës dhe e kulojmë që mrejnë mos në mbetet as një trupë. Mbi se cilin gotë, hedhim krem. Ujin e kam vluar dhe tani në tepsi do shtojmë ujt e vluar dhe do imbulojmë deri në gjysë kremi. Hekurin e pjekjes në furë do e vendojmë më në fund dhe ati do i shtim kremin dhe do e lëmë në temperatur 180 grad që të zjej për 30-35 minuta. 35 minuta në furë dhe krem karameli është gati. E lem që të ftofet pak, para se ta servojmë. Në pjatën e servimit, kam prerë një fetë të portokallit, mbi të ka vënduar një copë kivi, dhe në qosh, një drec. Imbulojmë me një peqet, dhe e lem të pushojnë për 10 minuta, para se t'i heqim. Qoshet pak i kam ngrujer me një thik të hollë, që ta kemi më të lehtë për ta zbrazur.